لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى. أو أن الأيام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صلي على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، فلدريم دقنا الله جل جلاله ويتنا بغتاي متفيدة تي صلاة السلام وتشوفشم بي پیغمبر صلى الله عليه وسلم فاميلنا تي شوكت تي وجهت مسلمان شا فصل وزيم نتويرة تدت لجكيمت. اللهم آمين. Kalun disa dit të bereqeqme, që lusim Allahun, që Allah të pranon adhurimet, ibadetet që kemi vonë këtë dit. Kemi fol disa fjallë të shkutra, në dhe kaluara, fjallë nga Imam Ebil Feth el-Busti, në poezin e ti, Unwanul Hikem, disa vargjë të poezis, për çështën për rëndësin e sjelljes së mirë me njerëzit dhe për akhlakin dhe moralin që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e kishte me njerëzit në përgjithësi. Edhe në të gjithë fjalë që kena fol se si ka qenë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam me jo besimtarët. Duke përmend Ubej ibn Selulin, duke përmend Abu Sufjanin para së pranonin Islamin radhiyallahu anhu, edhe të tjerët, se si begatia, bereqeti e mira e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam i ka përfshirë të gjithë. Dhe thonë dietar, në qoftë se Resulullah sallallahu alejhi wasallam ka qenë i tillë me jo besimtar, a mundeni me paramendu çish ka qenë me sahabët? Në qoftë se jo besimtar dhe u ka fal, ato i kanë bërë keq, Resulullah sallallahu alejhi wasallam u ka kthyer me të mirë. E keqja e tyre asë njëherë nuk është bërë sebeb që pejgamberi alayhis salam mos me bërë mirë, apo me endal të mirën ndaj tyre. Ka qenë i vazhdushëm në të mirën ndaj tyre, pa më varsisht sjellës e tyre ndaj pejgamberi sallallahu alayhi wa sallam. Kjo me jo besimtar, po me sahabët, me ata të cilët ja dhanë bejë së pejgamberi sallallahu alayhi wa sallam, ata të cilët ja dhanë bejën besatimin, që me luftu të erin vdekje për të mbrojt pejgamberin së sëllem, si ka qenë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Azizun alaihi ma anittum harisun bil mu'minina, raufur rahim. Kështu e ka cilësu Allah subhanahu wa ta'ala. Pejgamberin alaihi salam, në raport me sahabët, azizun alaihi ma anittum, atin a i vend shumë ram, a i shumë mërzitet për atë e cila i gëtët jume. Harisun aleikum, është shumë i kujdesshëm dhe juve. Është shumë i kujdesshëm dhe juve. Bil mu'minin e raufur rahim, me besimtart, është i but. Me besimtart, është i but. Edhe më shiruës. Në qofë se ka qenë është të gjendja me besimtart, i but. I lejt për nga mbetës tenë. Si ka qenë i but? Si ka qenë i lejt ma të në raport? Si cili sahabe ka mendu që atë do më shumë se tjetërin. Deri sa një dit njën i tha, Resulullah, kanë do më shumë dhe, që të bindë dhe që e do ata. Pejgamberi sa më tha, Aisha radiallahu anha, tha e Resulullah pyta për burrat, tha babën e Aishës, Ebu Bekir radiallahu anha, pasa jo merin, dhe kjo sahabi më nuk e pyti ma tepe. Mi po këshire, ndjenjen që ka pas kjo sahabi, se u qështë është bindë, qështë a kuptu, se pejgamberi e së me do shumë ta, bile e do qatë shumë ma shumë se kretirë. Bil mu'minin e raufur rahim, me besimtarët ka qenë i but, i lejt në raport. Azizun alejhi ma anittum, për ta është e ranë dhe ajo që gëdet juve, ranë e ka, su në kalon letë, mërzitet shumë për juve, edhe është shumë i kujdes shumë, nda juve. Tha Ebul Feth el-Busti,
واشدد يدك بحبل الله معتصما، فإنه الركن إذا خانتك أركانه. من يتق الله يحمد أواقبه، وتكفيه شر من عز وهان. Janë vartët e poezijës, që për çdo fjalë të kësaj poezije ka argumente nga Kur'ani dhe Suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wajdud yadaka bi hablillahi mu'tasima. Në dorën tënde kapë fort litarin e Allahut. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Aleikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin." عضوا عليها بالنواذج. يكشلو juve kush prej juve ka me jetu pas meje ka me pas shumë fitnë dhe përçarje. Kush prej juve ka me jetu pas meje ka me pas shumë fitnë dhe përçarje, shumë hidhrime, shumë keq kuptime, shumë fitnë. Aleikum bi sunnati, juve ju këshilloj që të kapeni fort për sunetin tim. وسنه الخلفاء الراشدين ذا سنه ايمان وتدري عضوا عليها بالنواذج. كابوني فورت مذنبالا، كابوني فورت مذنبالا. ذنبالا كور تا كاپه ديچكا تريسا تمبيلن ضمت پرپارا ذنبالا اي شتري اتشكا كا كاپ پرماس اتشكا كا كاپ پروپا. كابوني كشتو فورت për litarin e Allahut subhanahu wa taala. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kapuni fort për litarin e Allahut dhe mos u përçani. Nuk ka thon kapuni fort për filanin dhe alanin prej njerëzve. Nuk ka thon kapuni fort për vendin e saktuar prej vendeve. Nuk ka thon kapuni fort për shtetin prej shtete dhe qytetin dhe fshatra. Filanin dhe alanin prej njerëzve. Wa atasimu bi hablillahi jamia. Kapuni për litarin e Allahut subhanahu wa taala. Ai i cili ka kap litarin e Allahut fuqishëm. Edhe në qoftë se nuk shifet me dikan, i cili po i njëjti e ka kap litarin e Allahut fuqishëm, ata janë bashk. Edhe pse trupat si kanë bashk. Dhe çmë rëndësi është litarin e Allahut me ka fort. Më rëndësi është për litarin e Allahut më ka fort. E litari i Allahut xhalla xjalaluhu është Kur'ani dhe Suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është Kur'ani dhe Suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Washdud yadaka bi hablillahi mu'tasima fa innahu ar-ruknu idha khanatka arkanu. Ka bu fort për litarin e Allahut, për shkak se ajo është shtylla. Ajo është shtylla e cila të mbron tyje, e cila të mba tyje atë ditë ku kanë me tradhtu shtylla tjera. Ajo është shtylla që ka me të majtë fuqishëm ty në kamët e tua atë ditë ku të gjithë ti, ku të gjithë ata që ti ke mendu se të mbajnë kanë me të lanë. يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم. Adit nuk bën dobi as malli as evladi pos ati i cili ka ardhur te Allahu me zemër të pastër. Zemra e pastër është vetëm ajo e cila është kap për litarin e Allahut subhanahu wa taala. Adit zbatimi i urdhave që na ja bëjmë sot Allahut, adit nuk na tradhton. Zbatimi i urdhave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam adit nuk atrafton. Të gjithë të tjerët pa përjashtim, pos Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, se cili ka më këshir punën e vet, nefsi, Ibrahim alaihi salam, Nuh alaihi salam, Yusuf alaihi salam, Musa alaihi salam, Isa alaihi salam, pos Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i cili tha, atë dit Allahu mimson disa lavdata për Allahun, shkojnë në arsh, e lavdroj Allahun, i bëj sejtë Allahut, dhe Allahun thot, irfa, u e shfa, tu shfa, ngrit e kokën, ban shefat, se sot ta këmë dhënë shefatin.
Veç Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, të tjerët, të gjithë në vratisin. Jo me e firru lë mërë umin akhi, wa ummihi wa abi, wa ashiratihi lëti të uvi. Atë ditë, kur të ikë, vlavi prej vlavit, wa ummihi wa abi, atë ditë kur ikë njëri për nanës, edhe për babës. Atë ditë kur njëri ikë, prej kabilës vetë, e cila e kam brojt, kritikin atë ditë. Atë ditë krejt lanë, edhe tile, edhe atat lanë. Illa men atë Allahe bi kalbin selim, pos ati cili karta Allahu me zemër të pastër. Pastaj tha, men jetë të killahe juhmed awakibuhu, wa të këfihi sharramen azzu wa hal. A i cili ka frikë Allahum, a i cili jetën këtë dunja, dhe qëllimi ti është të arin të gëvallëkun, qëllimi ti është të knaqë Allahin, jo Abdullahin, dhe jo njerëzit, dhe jo krijesat, dhe jo filanin dhe alanin prej njerëzve, po sinim kryesore ka, me e knaqë Allahin, me arit knaqësinë Allahu Gjelle Gjelaluhu, atë ditë, je këfihi sharramen azdu wa hanu. Ditën e gjikimit, e para asaj, edhe në këtë botë, ta gëvalloku ka mi mjaftu karshe sherit të atyre që janë të fuqishëm dhe të atyre që janë të poshtër. Ka mi mjaftu ta gëvalloku nga sheri krejtve. Ama ta gëvalloku. Frikë respekti ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Pse? Për shkak se kur besimtari e ka Allahun, ati mjaftën Allahun. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Ai cili ka frikë Allahum, ai cili ka frikë Allahum, jo ai që i fort, jo ai që i meqëm, jo ai që o filozof, jo ai që ka kabilet fort, e që ka pasuni, e që është dikushit, jo, ai i cili ka frikë Allahun, ati Allah i kam i dhënë rrugdalje. Atëherë kur krejt kanë më anshel derën, Allah i kam ia çelë derën. Atë Allah i kam e furnizue ka si shkon mendja, ka se ka paramendu asë njëherë. O me jetë të killahë, يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. آيت لكفرك اللهم أتيم يفتن الله سبحانه وتعالى. إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. قررت نعني ذا e informoj sahabët dhe i tha, janë mlejnë njerëzit me luftu juve, janë bo gati me sunu me dinën, të këshohun dhe i friksuan, dhe dëshëm i friksuhe, qka thanë sahabët, ata të cilët i edukoj, edukatorin më i mirë që ka egzistu në njerën dunja, edukatorit të cilin e edukoj Allahu subhanu wa ta'ala, Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam, të shokët e tina, qka thanë, a janë nisë me filozofue, a ju kina thanë na, a thanë që na mledhen, a thanë që na bëjnë neve, na bëjnë kështu, dhe na bëjnë ashtu, dhe ka me ndodhë kështu, ju kina thanë, pse banët, pse zbanët, nuk thanë që kështu. Thanë, hasbun Allahu wa ni'mal wakil, falemderimi, na mjafton Allahu sa mbrojtës i mirë që është Allahu subhanahu. Në mjaftën Allahu, sa mbrojt i mirë, sa mirë është në mbështet të Allahu subhanu wa ta'ala, i cili e ka pushtetin e qjeve dhe të tokës. Letim mesajë i kësaj nate që të mundohemi të kapimi fuqishëm për litarin e Allahut, të mbështetemi të ka Allahu, të mundohemi që të jetojmë jetën në Allahun dhe për Allahun,
me Allahun dhe për Allahun subhanu wa ta'ala dhe asë njëherë mos të lodhin kokën tonë se qka thot filani dhe alani prej njerëzve. O subhanu wa ta'ala, shalallahu ila ila ila, astaghfiruka wa atubu ilayk.